Poți nu te n-aflai în ea. Ma che? Oamale. Ce știe? Hade, epia. Epia cicne e haki. Cu dușve. Oamale haki. O bochi trăflam. Oho. Cu dușve am pas cabal. Ștete, bre. Up. Pașa zut încă când but. Da faria asta o caș. Ma che? Că și n-ar zegi, tak. Se bache, spenol climă, se pașa zut de hajit, dar e far climă. Allahe, de hajit. Poate pa. Ce am nevoie? Ce te fac eu? Avem ce? Ce? Er e ter ce te... Me he sa pe dhe jumë. Tu? A ne fa flamë, a ne fa në mësve. E, be, bake. Po që shë jeni? Nëm. Kret. Pasha zotin, bake nëm. Që të ka shpi jam. Me gjitha fmi me shtë mesë jo, ka kak. Jo, po, dhe po. Që është, që të ndu e lakë. Aj, lëmë ti. Kesh, dojla pak ma heret. Pasha zotin, si shpej dojla. Se kesh të të thirë, po, dojla si shpej. E, shkova me pi një ekspresa. Kuvre? Të kofët e vuglat janë shihet. E, që që kam do dhe baki? Ho? Të pasha zotit, kjo farinia e sotit, këtjen halakot. Po, po. E, une... Në është njën për plesit. Une shkoj baki, gjdo het një të në kofë. Ho? E, a i kamarjeri që është gjdo dit, si shkon atë të pushim dhe herë i shkon i tjetër. Edhe, u, la bëdë mirë. Erda i fadjoli. Ur në tha oqë, e shyra, tash, a ko mundësi një ekspreso gjatë, tash me mundësi mja qitë dhe qumës në zetë, edhe tash mu ma qitë se këmë arak dohar toza që janë si në gjyrë gjelë bërtë, edhe në qërke tash një gotë ujë, tash e mja qitë një 2-3 cupa, liman një 2-3 riska, që më që tha dhe lpektyvi ta, gjithë kjo kërkesa që ki u qova do lakretë. Era ti te për paske lui, po kush ka në espresso me tomën? Pa thash bre baki me janë gjithë pasi. Ti si dëshë makjato. Dhe po të ka dhej. Se di baki, zoti hajre bof. Ju shi baki. Wallahi, oh ha ke dosti kurçysh. Ne me. Wallahi kurçysh, billahi kurçysh. Ai çan jam i modhi. Ai nuk ka bash çan, po çan edhe ai. E çe thirrra detat atë te çikesh. Po. Dhirrën akşam Bajs të është ako, thash, o birë, zesha është mi kalzu, zgudzesha mi kalzu, ha kese është gjak në zetë, isha me po mi kalzu, se të zhrype e rëploni vjen e janë gjithë për fyti këti qenit për është. Thash, o birë, thash, po më duhësh me për të farpune, tha, që tha për dalë për lypi, tha se, a i qeni vëgër, tha më ka hub di ka ha, që i ofë ditë së këtu, tha e, që të gjoj vim ta me të, e qësë orë, një ditë dojla në shëherë, vëzë atë e ta pëllë e vëllë, ha më të kaldu si drejtë. Harëva më tonë, mi qenë një 300 euro, por, e të blinë një plistri, tak, nuk o kjo të vjetërin për boj ka shpija. No, dhe të haqitët. Po, e të blinë një plistri, tak, e të danë shëherë, Haki, e të gjitha një farve jushke, kuku. E rom dhe akord, ja, së kërkosh këtu të une. Po edhe jo. Stet flasin ka herbe. Jo, pa le të flasin, mëre, po t'ja po më shrek. Pa, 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 s'ki faj. Ta s'jas një sak. Një sak, bala, një sak, që t'ma, se e kësha pi në i farë, fond të egzotek që ki. E bre bake, ves në gjumë, gjumë s'kall, i shkreti pasha zotë, s'kall ka jam arbe, më zë vetë. Ju kam shtjel pun të në onë, si haj me detë, kë, qysh mja bomba, hajde bebake, hajde babake. Ake, uj se s'kesh sak. Qysh bebake, s'kesh, e, mi të krotë. S'kesh am një pizza krotë me u, qanë. Së m'ka të zeshe bebake, pës si në një të kësha bleni sëk, që si një vrë, e kësha morë. E ko më t'ka lëzhu bre, hake, ti e dollë të kofët e vëgle, së m'ke bozo. Pa, pasha zotin, mirë. E, ku kështu të kaldu, hake? Me atë farë zyën, ku gjohë da gërdisëm. Këgja, mirë ja frunë senët, po t'y ben, po ku gjej me frunë shme. Se bake? Ake, bre.
Po tut na po marzon shpin, ai qeni po është. A, pop, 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 ai, që gjolja? Qaj që ja kum shqit. Aha. Njere ka një asesh po kam. Me thonë, pret bre, me bo ma marzu shpin, unë e mi se plak. Edhe pa shpi tybe, në më reja jo. Edhe, në herë qartë o me që është të puna kur zdi, ka moja që bëj. Ha, e bakje qëre, qëre, më mërzit, nuk ba më mërzit. Se, o shpo kam qare bre? Gjithë sen, ko zidje. E, bakje bre, ha. Bak, që ta pëm rëtulluhe diçka menja. Hajde, haki halikur. Ka për të menë menja bakje bre, me shku në të e vëgjë vërdjoli, me negociu. Si ai fal, laj, që po vjen Kosovë? Laj, laj qoku. Ha, si laj po, qoku. Po është laj qaka. Pasha zotin o baki, unë e për ty, jam gjendje, më shku kom, ku me dit ku, e ku me dit që ka më bo, jo be baki. Qëra haki, në gam tash. Pa. Se të kam jaran e njera të rrit. Ani, shka pravu, po shumë i rona. Që të veshë u orë, ku je unë qëte, 2-3 fjallë pa pa pa, përshes, ja përdza, ja shet ma ja, edhe iko shumë i pa përstatë që mashtë. O. Oh. Vallohi, hake po tëmë që pa. Jo be baki se qëre, unë e kam përvuj, në kësi sen është edhe, kjo është një farë fenomeni, që unë e zbutin mjë institucionale ato, se di që shush ja se latina, jo është në kërë këmë diçka se pasha zotin, kur t'ja nisë unë me negociu, unë e këgjë, Ka që di, për të me full, baki. E... A ki është bobre me thire dhe qenin tjetër beqen, a... Ja, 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 hesh më shpëtet me beqen, ja, ja, hesh më shpëtet, baki. Mas mi të është, shkot puna, më shpë më zhënu shumë. Unë e jem që të, mas jaronim ki mu se beqen ti. Ja, po, thash, dy vetë bre nështë a ju në gënë? Pa, baki të njëtë të fjallë dy vetë, si mi thonë në si këmë dhe thonë, a jajnë e poshtë. Ja, ja, ty Une, kysmet, veç me pinë qëta ujë kysmet, dhe për qëna pro ka dalë, a unë shtë asajde, a ke po, a në garantën? Ajë, valohë e se kun popa, e që atër shpe të ndetën e lumeve s'flenë, a ke? Sen ty be me qapunë s'di. Qërë bakje? Qysh natës i një dyrë të rëplu, rambum, rambum, qapunën, qapunë ty bendisha. Se mëj me bone farë marveshje substanciale, pa shazëtit qërës ki pej, Paj qitë kofën të tani kur dojnë. O, vesh le të kryet puna, mëre. Kur të kryet puna, dhe të zëjt për thire një hëtën edhe të. Po, pa kam që më mahit me ty, më të mundë ka pak se, a qëna pro ka pak, po qëna ka dalë, po shkoj tani, këthej na pet, e të këshymë që ka për në thë tani. Ani, ani. U e zëtë, hajnë, tani. Up, tani. Jo, jo, qëna ka dalë, se, unë e kam halë, unë e halë, kam një farë kapacitetit zhvillimit. Hajde! Jo, të gjatë qenë jeti. Për pasha zërë, për që s'kan më mërre, për që to qenë. Një vite, tu qenë beqës, tu qenë fakis, tu qenë beve, tu qenë t'i kur, vesh për të mërre, t'i kur. Ja së në rikëto, jo për dhe që t'jem shkohë të e këshyri, që shmi shka negociota, fakis. Je me këmasa, e marrë dhe shtohu. Të di mërë kjo djolli, është e zotin, a kona i zile. O, mirë ditë atë këtë vëtë. Pashë ndetje. A jeni rasia? Pashë zotin, nëm jena. A mujtë a vlodha? Pashë zotin, si ka dalë, që sheni jo? Nëm bacin. A jeni kretë. Mirin. Me një pa. Kretë. E me pleqë, me fmije, me ane, numër kretë. Mirë bacë, mirë. Shqyër pe zotit se, pashë zotit, jo, kështë të menuë. Që kjo janori, që shkoj që kjo janori. Dhe pasha zotin për t'kazëj. Ka shkoj shan edhe në dugoj, edhe në pazor, u patro puna kërej. Shkoj shas shqidja, s'bleki, kush as, se shkoj shkoj me s'ka me ble. Që kjo, kur ke viti ri, e gjinja bre për dodhë bre, po hargjojnë pa pik nevoje, po hargjojnë, t'u ble, t'u li farë senet, tani, t'u ble si t'u farë rakleta që po shkoj për havo, Pa qysh me ble, bra, të më haqju pare, pa lidhje, e miru bo fa që shkoj, e qaj më bo tash. Qyre, une jem hakija. Ja, nuk pët një bacu në kush je valore.
Ja, nuk kom një, po, unë jam shëtë, për kërë e krije e kam bakin. Bakin, bakia, bakin. Pasha zëti kesh pak ma heret, e shmerzit, e një farë haraumi, hërëm, më ka zë që ka bost, ka bost me shpite e lashin, e në ato këtë tonë, unë ju marë, me negociu me ty, me bo një farë, me gjithë një farë vegze, se gjëna bakia më mujtë me më qëllë këtë farë punë e qëpi, se ti të hanë ku me rëzue, ku me maru e zdiqka, ase e thash, përsa ta ju morë, a për hinë a mrena pak? Jo, pas mrena s'po im heq, po që ty për fullim, mas pare ti nuk do është marë heq, për këtë farë punë, se une ku më fullë me bakin, i ku më kalëzu bakis, jarë une jem, une, me pranverë, me marës, e kom njetë me maru një ati tre. Pa? Me pru bagerin edhe me rafshitë me rëzue. I kum kalëzue. Fëll me djelë, bide një djoli tina mu miki. Nuk mujta me fëll me to. A i shku në Gjermënia, nuk e di ku i shkuë. Edhe i kalëzue, bakis tash, i fëll me djelë. Pa? Edhe në reqi pun tua. Pa, për të djelë, në kam se. Ure për që ta e morë, që mu mujtë me gjithë i varë. Far... Marveshje me gjithë e me mshelë këtë farë punë. Ja, marveshje, marveshje në këtë punë nuk ka. Marveshje nuk ka. Ndoshtë me mashit, gjithë mashet. Pa? Mësë doshtë, marveshje në këtë punë s'ka. Po? Edhe ti nuk e di pse e orë. Po, jo bre, unë e ira... Di pse e orë. Unë e ira për bakin ira... Më përsi të ndërë... Pa? Më ma pri gjumë, në kesh flejtë, në zdi pse e orë pas. Po, jo bre, për bakin ira, thash, ti mrena pak. Edhe me bo këtë farë më abeti. Qëre, bac, as ti, as bakia... Po pëhina mrena. Jeje, nuk pëhina heq. As ti, as bakia, për këtë punë dherë, më mësë më hajdi. Qëre, ku e dhera, jara unë jenë ecë, edhe më zgjoj më ndere. Për këtë punë, më mësë hajdi. Kanë zë edhe bakis. Ju, a? Vesh që ka që, bac, ma shumë s'konë këtë punë. Aha. Edhe ditën e mirë, bac, për të mirë e shollë. Kukë, mërëm të bakia, ju të keri farë t'jolli mirë që një farë fitoni, po, fitako të ke, po, kaj mërëzhe mërë, po, pasha zëti më të bakia, tha Iran, tha është, Iran, tha është këmë në negociu, të rejës jahëm, hajë të shkajtë e bakia, se në zbona. Hajde bre haki. Lebe bakisës. Na bre hakisë. Dhe për më ka bërë nërëzë e farë djole e farë pishpiriko. Bake? Ha? Pasha zutin ishë Iran? O, të këmë thonë, o, haket, këmë thonë që i polë destruktive është. Nuk ka për djale gajtë. Ku, bake? U më nëva e lutë, thash, bakia që shtu e, thash më mujtë me më shildu që hajtë. Ja. Mëre, asë mëren asë më latë qeni më hi. Ja, shkish bë ma qeni. Pash, ku, pasha zutin. Jo, jo. Bakje më zëvetë se unë mënëva në të formën teme, thash, bëllim rena, thash, më hi, e me ullë ka dal, e kësha që cu, po jo, jësë bëni, hëq, a? Ju me thash, ki që ka dyptim rena, kush jetë te, kush ka që u, e thash, o jem shëllë ki hakizbe, qësht, pasha zotin bakje, se në s'kish pejtina? Ja, shko valohi, ku? Ja, shko faj kë. Pasha zëti, kur të këshysh në tjetërën unë, s'ka faj kë. S'ka faj kë, ka faj e qeni jam që ju ikë për e këtu i të më kallon që që kallon vetë, që ja ka shqip, e të ashtë kë e lunë majtab me muë, se më ja kënë shqip katin e dytë, ja kësha lunë e qështu. Pasha zëti. Faj qeni ja ka shqip katin e partë, ashtë. O, a për në gjitë minë altë haki. Ja, bakje, ja se për të gazet drejtë, dy qysh. E ku më po vetë një pozitë palak mushme. Së po bëjshë për negociatura? Jo më po bëjshë pa i shkonë në fatë qeni bre. Po bre, po destruktive në dialog është taj. Ku për më ja bakje për e si përshkej ka dole të shpjes të përshkej pak e tani na. Qëtë e shë më zdeskine vëzme. Ja, po të përqel, po, hajde, po të përqel.